festojmë 29 prilin ditën botërore të dancit, dhe ku kam mirësi në Lezhë, Lezhë ka hapur dyer, dhe Bashkia Lezhë ka mundësuar Departamentin e Kulturës që ne të mund të kemi këto performanca që vijnë nga 15 qytete të Shqipërisë dhe Kosovës. Jam një dorë të tyre, e ndërë të duar spektakël, dhe pa dyshim se sot do kemi performanca shumë të bukura. Faleminderit. Do të ftoj ekipet e tjera që performohen tani, do ta ndajmë në dy pjesë. Qëndroni vajza këtu me mua. Vërtet meritojnë një artëvitje të fortë për gjithë të ndonjë në përshqitje të tjera të në
të këndshme, nga më të bukura që kam kalu. Normalisht nuk ishim kudo, nuk ishim në një trek, nuk ishim në familje, nuk ishim diku në një udhtim. Po mendoj se më bukur se kaq, se këtë vitë sot më në si e kalone. Një energji e jashtëzakonshme, pozitive, një shkarkim stresësh dhe një energji që rrallë gjendet. Shumë faleminderit për gjithë secilin për jush, suksese, mbarësi, gjithë mira. Dhe si thot Moza Peveshi, kupën e parë merr Kosova. Në fakt të treva shqiptare, ku hin edhe Kosova. Ezha është tashmë jo vetëm vendi ku janë bashkuar shqiptarët në 1424, se me ka thru datën dhe ne merë me gjesh figurën nëse. Në të mashtë. Shumë faleminderit dhe suksese e Kosova. Bravo, Linu. Si dashërues i madh i Shkodrës, dhe javëm Shkodrës këtë. Në atë kërcimin ishë shumë dhe lamë, shumë të burë. Bravo, sukses. Vlora, ku i qëtë të valë në rrugove si më? Ja është për Tiranën. Bravo, një basketbol në dhime raqë. Bravo, një lujë. Sukses. Dhe në kuptim për tre kontributore të jashtëzakonshme që po i japin artit e kulturës në Lezhë një dimension tjetër. Është Moza që është në Moza Gjaha. Është edhe Rudina Devalia. Është Albana Përvati. Kanë gjithë respektin, mirënjohjen, mbështetjen time dhe të bashkisë për gjithë shka bëjmë dhe gjithë shka do bëjmë në të ardhmen, që Lezhën ta kthejnë realisht në një qendër të artit e kulturës ku marrin pjesë të gjithë gruposhët. Faleminderit. Ndërkohë që vajzat rregullohen prapas skenës, do të ftoj këtu një lojtar, siç e thanë kryetari të përgatitur nga Zysh Albana Përvati. Do të ndjekim vetëm një këngë